Për rrjedhin aleatët. Edhe e dyta për Dashe, Dash Sulën. O, Enea është i ndezur? Okej. Që do e pyesni? E kuptoni ju që tymi del në 12 natë? Po ka nisur pakënaqësitë e para zoti Berisha, Dashnor Sula është tërhequr, sepse nuk e keni futur në listë mbyllur, ka qenë më i votuari i primareve. Absolutisht. Nga kamera doktor. Asnjë gjë e tillë nuk ka, ai është një njeri i respektuar, i respektuar plotësisht, nuk mundet kursesi që të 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 mbajë një qëndrim, por kjo listë këto mundësi kishte. Është përjashtuar nga lista apo ka qenë në listën e hapur? Jo, listë e hapur s'është përjashtuar ai, as mund përjashtohet, por ai ka meritat e veta. Natyrisht, ë, nuk mbase se di se unë po marr vesh nga ju. Keni Se ky komunikuar është vetëm me problemi. zotin Sula? Jo, Ju ka s'kam dërguar komunikuar. zoti Sula mesazhe për Mund të tani ky imi këtu ka mira mesazhe, edhe mund të ketë dërguar nuk e përjashtoj mundësitë. Por kjo që mund t'i them, ai është njeri i respektuar. Zoti Berisha, Po, po zoti- është bën kjo procesin e primareve sepse ai ishte më i votuari në qarkun e Kush tha që Elbasanit. është bë? sigurt në listën e Elbasanit? Nuk është në Mos listën e shkoni- sigurt. Jo, shiko, mos shkoni në ekstreme. Primaret janë një kriter themelor, Edhe me diasporën ka qenë angazhuar. ja, pa diskutim, me, me merita, nuk jam horë kush. Po Sa merita nuk pati zoti Berisha që Prit, prit, tani, një minutë, Nuk një minutë. nuk u bashkua Tani, shpejt jo. PD-s? Këto janë teknika të, të dëshpruara. Teknika të dëshpruara, ju doni të mbuloni emrat e atyre që dolen. Në zyrë, Urdhë. çfarë kishte sot në dëshmitë e, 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 e skapistëve në, në gjykatë? Keni hequr emrat që janë votuar nga primarët. shpëtuat nga një telefonat ju nga Lali Vjellësi, Lali që të Vjellësi shkoni këto të mua bëni s'ka ato. Jo, nuk e shans, bëtë. jo, Media, nuk Nuk e bëjmë ne këto, ne merremi me ju Jo. zoti Një Berisha. arsye pse më të votuarit nuk janë në listë të sigurt. Ja, Kush janë më të Disa votuarit prej që janë në tyre. listë? Tani të miratohet lista, se s'është miratuar, nuk më shkon mua të nuk më shkon mua tani të nxjerr listën kur s'është miratuar. se Po nuk një është nga miratuar. pesë qarqet më të rëndësishme Elbasani, ju më të votuarit nuk do e keni as kandidat zoti Berisha. Ajo ajo nuk dihet, ajo thua ti. Kështu ka deklaruar, e ka deklaruar. Ajo deklaron, po Mund të ketë pastaj mund surprizë, të ndryshojë jetë mendimin. sigurt. Berisha ka një ide publike që ju më shumë se sa për 11 majin, po mendoni për 12 majin. E vërteta është për qeverinë. Po mendoj për qeverinë pas 12 majit. A vijoni Zoti të Berisha, po- shpresë po- që po nuk largimin thuaj se aleatëve. jeni dorëheqje në rast uh, se humbi zgjedhjet. Tani unë po them që do të jetë po do, po përgatis qeveri qeverisë e ardhshme ti Po, thua nëse ato. Po ja, po- Zoti Berisha- nuk mund të pas nuk mund të pajtohen pa Si Po e pajtohen. largohen komentoni edhe largimin e aleatët. aleatëve? Një prej partive aleate ka deklaruar që Vasil do- Sterjovski. do të do të shkojë drejt Partisë Socialiste, pra ka dhënë dorëheqjen nga koalicioni juaj. Po që Sa që është i vjetër njeriu është dhe tradhtia. Nuk nuk e çipon. Nuk e çipon. Sukses. Si e?